Supozimi im është i justifikuar se Maqedonia e Veriut nuk dëshiron të antarësohet në BE në pretekstin se Bullgaria nuk lejon ata. Beogradi kur nuk do t'i lejoj ata në BE para tyre, por ndoshta dhe Serbia gjithashtu nuk dëshiron t'i bashkohet BE-s. Kështu tha për BTV-n antari Komisionit Bulgaro-Macedonas për çështje historike, Kiril Topanov. Marveshja miqësis dhe fqinsis e mirë e në shkruar midis Bulgaris dhe Macedonis Veriut 4 vjet më parë, duhet të ketë ende peshë, sepse është një marrëveshje formale midis dy vendeve, dhe nëse ata i marrin seriozisht marrëdhënien ndërkombëtare, të ardhmen e tyre, njerëzit e tyre, ata duhet të respektojnë. Ai thekson se marrëveshja nuk zbatohet nga Maqedonia e Veriut dhe se rezoluta që u votua në kuvent para disa javëve e bën të pamundur zbatimin e marrëveshjes. Deputetët në Republikën e Maqedonisë së Veriut votuan për një deklaratë që pothuajse e bën të pakuptim të marrëveshjen midis dy vendeve tona dhe hedh në erë marrëdhëniet tona në të ardhmen, sepse ajo regjistron një hap prapa jo vetëm në marrëdhëniet me Bullgarinë, por edhe me Greqinë. A njoftoi se takimi i ardhshëm i Komisionit të Përbashkët Historik duhet të mbahet pas gjysmës së dytë të tetorit.